Një dit për para zhvillimit të samitit bashkimi Europian Balkani përëndimor, Ministre Suedeze për punët e jashtme, En Lind, si kryetare e radhës e OSBS nga Tirana, ku ndodhet për një vizit zyrtare, ka shpreur mbështetjen për integrimin e Shqipëris në familjen e Europiane. Suedia mbështet procesin e integrimit në bëjt është Shqipëris. Suedia do të mbetet një partnere angazhuar në përpjekje tuaja për reformat e Europiane, duke përpshirë edhe bashkëpunimin dy palë. Suedeze ze për punët e jashtme u prit nga homologe shqiptare Olta Gjaqka, e cila deklaroj se vizita e lind, qel një kapitull të ri në mardhënjet mes dy vendeve. Si që dim gjithë, ka një paqartësi që vjen nga bashkimi Europian, lidur me hapat e mtejshëm trajonit në procesin e integrimit Europian.